Shëndeti mendor po shfaq gjithnjë më shumë raste të shtuara si dhe me komplikacione nga më të ndryshmet në popullat. Në Vlorë, ku ndodhet një nga spitalet psikiatrike në vend, persona që kërkojnë ndihmë për probleme të shëndetit mendor po barazohen me ato që kërkojnë ndihmë për virozat e stinës. Duke qenë se qendra komunitare e Vlorës mbulon bashkinë e Vlorës, bashkinë e Imarës, bashkinë e Selenicës, ne po të them një mesatare realizojmë 25 deri në 30 vizita ambulatore çdo ditë. Psikiatri rendit edhe llojet e shqetësimeve si dhe grupmoshat më të prekura që kërkojnë ndihmë mjekësore. Kemi parë që grupmoshat më të reja që vijnë dhe kërkojnë ndihmë nga ana jon janë grupmoshat ose si të themi ata pacientë të cilët zakonisht kanë abuzuar me substanca. Ku numri më të madh të kartelave ose të kartelizuarave, të kartelizuara në qendrën komunitare të shëndetit mendore për bën diagnoza prapambetje mendore. Më pas është diagnoza skizofreni, që siç e dim dhe skizofrenia është sëmundja më e rëndë në fushën tonë. Gjithashtu kemi edhe pacient me probleme të humorit, me çrregullime të humorit që klasifikohen në depresion, çrregullime bipolare dhe duke kaluar më pas dhe të çrregullimet akoma më të lehta që janë çrregullimet e ankthit. Spitali psikiatrik i Vlorës Ali Mihali mbulon gjithë rajonin e jugut sa i takon trajtimit të personave me probleme të shëndetit mendor, që nga Lushnja e deri në bashkinë e Imarës.